Të nderuar televizionist, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në 360 gradë. Këshilli Europës ashtu si dhe Bashkimi Evropian e cilësoi të papranueshëm amendamentin e deputetit socialist Auland Balla për shfuqizimin e nenit 62 të ligjit të medias. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit Evropës Jaglan i ka përcjellë parlamentit mendimin e ekspertëve të këshillit për këtë çështje duke kritikuar amendamentin e socialistit Balla. Këshilli i Europës, ashtu si dhe Bashkimi Evropian apo Odir, cilëson të papranueshëm amendamentin e deputetit Auland Balla për shfuqizimin e nenit 62 në ligjin e medias. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit Evropës, Jan Glandi, ka përcjellë parlamentit mendimin e ekspertëve të Këshillit për këtë çështje, duke e kritikuar amendamentin e socialistit Balla. Ekspertët vënë në dukje se shfuqizimi i nenit 62 dëmton transparencën në çështjen e pronësisë mbi median. Duke fshirë nenin 62, pikat aktuale që ndihmojnë në transparencën e pronësisë mediatike do të hiqen. Pavarësisht progresit të bërë vitet e fundit në raport me transparencën formale të pronësisë mediatike, disa shqetësime mbeten, veçanërisht ato që kanë bërë me aksionet e fshehura dhe pronarët. Të heqësh dorë nga ky obligim është një hap pas për të siguruar transparencën e pronësisë së mediave në Shqipëri. Kjo nismë shkon në kundërshtim me përpjekjet e vazhdueshme të organizatave europiane, përfshirë Këshillin e Europës për të rritur transparencën e pronësisë, e cila konsiderohet një parakusht thelbësor për pluralizmin e medias dhe demokracinë. Gjithashtu, sipas ekspertëve, ky propozim dëmton edhe konkurrencën e lirë. Pluralizmi i medias nuk duhet të konsiderohet si një parim që bie në konflikt me konkurrencën. Ai duhet të veprojë si mburoj në ato raste kur rregullat e konkurrencës do të jenë të pamjaftueshme për të parandaluar ndonjë pronar, një media apo zë që ka shumë ndikim mbi opinionin publik dhe në klasën politike. Duke fshirë nenin në 62 të ligjit nr. 97 të vitit 2013, ligji shqiptar nuk le mundësi për të rregulluar pronësinë mediatike në funksion të interesit publik. Kjo mund të jetë edhe më problematike në rastin e pronësisë përqendruar te televizioneve kombëtare toksore.